Mesaje për të hidhuruarit. Mos u hidhuro është një porosi e shkurtër dhe përmbledhse e të dërguarit Allahut, në cilën është e mira dhe përmirësimi. Mos u hidhuro, sepse i hidhuruari e shfrytëzon kapacitetin e tij për të bërë keq, duke e lënë të mirën dhe të drejtën. Mos u hidhuro, sepse çështja është në dorë të Allahut dhe caktimi i tij do të realizohet. Mos u hidhuro, sepse i hidhuruari i shikon vetëm gjërat negative dhe i stërzmadhon ato, duke i haruar aspektet pozitive. Mos u hidhuro që ta shohësh se gjërat për të cilat hidhurohesh janë gjëra normale, që nuk e meritojnë hidhërimin tënd. Mos u hidhuro, sepse hidhërimi është nga shejtani, dhe sikur të kërkoje mbrojtjen e Allahut nga ai, do të largohesh.